Zotë Velia, e ka Tirana një qendër historike sot? Dhe a mund të ishte bërë diçka ndryshe për qendrën e Tiranës? Tirana jo vetëm që ka një qendër historike sot, po ka një qendër historike që deri dje s'ishte. Pazari i ri, pazari i ri sot është një qendër historike. Pazari Kalaja po, e Tiranës. Po, se këto gjëra jo pa diskutim, në fakt këto gjëra han diskutim se si ishin më përpara. Pra, nëse pazari. Jo, i pranojmë, ato janë. Nëse tani një qytet i ri antiku nuk bëj dot, pra ne këtë qytet kemi. E provoi Shkupi dhe ishte një fiasko, një falso storico quhet në gjuhën tonë. Falso storico do thotë të falsifikosh historinë. Dhe nisi si Aleksandri i Madh dhe Filipi i Dytë dhe përfundoi si djali mbi kal dhe babai i djalit mbi kal. U bën mur e gipsi me harqe triumfi, të një triumfi imagjinar, se kuptoi triumf për kë. Dhe debati më i madh ishte për të sharruar pemën në oborrin e shtëpisë Nën Terezës. Pra, gafa e Shkupit ka hyrë në të gjithë manualet e urbanistikës dhe të menaxhimit qyteteve si një falso storico e përmasave epike. Pra, kur ti më thua ha, më lali, na bëj një qytet të vjetër. Jo, do rikuperojmë qytetin që kemi, se unë një gjë të vjetër, unë Koloseu nuk e sjell dot në Tiranë, sepse nuk duhet të bëj Shkupin. Por, në ato gjëra që ishin monumente kulture, jo që s'ishin, por që ishin monumente kulture dhe që mund të rehabilitoheshin, siç ishte pazari, sot shkojmë një vend të super vizituar. Edhe dyqanet e xhamisë, edhe vetë xhamia, edhe markata e peshkut, edhe gjithë tregtarët, edhe artizanët, po aty ka dhe sushi, po aty ka dhe tavdheu, po aty ka dhe artizanal, po aty ka dhe fruta perime, ndërkohë se shumë kollajt ose unë pak të narktohem kur më thonë lalifiku, por kur unë shisja fishë atje, ishte shëllira dhe në fakt e gjeta dhe kur erdha në Bashkinë e Tiranës. Ishte shëllira me disa plëmb e djathit apo e ullirit. Ishte azbesti ku ne blinim, ishte ajo gropa e madhe e vajit që vinte era e aciditetit të vajit. Kështu që sot ajo qendër që është, se nuk sillim, nuk bëjmë dot një qytet të ri antik. Qendra që është sot është rehabilituar shumë mirë. Ndërkohë që ju kujtoj çfarë proteste kishte Pazari dhe çfarë proteste kishte Kalaja. Te Kalaja ai ishte një ferrishte, më gjetëm aty karkasat e ish furgonave të policisë bashkiake të viteve 90, karkasat aty. Sot Kalaja është bërë një gjë jashtëzakonshme. Sot është era parë. Të mund të japim Cezarit që i takon Cezarit. Dhe Cezarit i takon kjo që është era parë që shteti blen me kesh. Shtëpi që ishin nisur për të djegur si shkolla Kosova, Sarajet. Të njëjtat ata që protestonin mos pa prek teatrin, ishin gati të ditishin Sarajet sepse ke shtëpia vetë se kishin problem të bënin kull. Ke sahati kanë problem që të bëhet një gjë e re moderne. U blen Sarajet, u blen Libovitet. Sarajet do jetë Muzeu i Tiranës, sapo na kanë ardhur bocetet e para të arkitektëve për Sarajet për ta kthyer në një muze etnografik dhe ndërkohë kemi tek Libovitet do të jetë shtëpia Besa që quhet ose Muzeu Besa që do t'rregoj gjithë historinë dhe do të dyfishohet praktikisht Kalaja se do të hapet edhe një rrip tjetër gjithë historinë e hebrejve. Ndërkohë të dëgjoj të jepin mend nga ata që dilin me dy gishta duke u djeg bunkeri që është një muze për mendimin tim modest, është i vogël, po që është kthyer sot në atraksion, dhe është sot në TripAdvisor. Dhe të thuash që ne do mbrojmë trashëgimin ku këtej digjet në sfond Tirana, Blerta, di çfarë besojnë? Ata që djegin shtëpinë e tyre nuk rregullojnë dot shtëpinë e tjetrit. Domethënë një forcë politike që shkon rreth simpatizantët e vet dhe djeg selinë e vet,